Në këtë seancë do flasim për Google Cloud, do krijojmë një instancë dhe do shikojmë se si të bëjmë një connection ose një provizion. Instancat do I krijojmë përmes ndërfaqjes së Google Cloudi. Google Cloud është një provider I teknologjive cloud, ashtu siç është edhe Amazon Web Service ose AWS-ja dhe në të njëjtën kohë Azure, që janë edhe tre gjigantët e providerave të këtij shërbimi. Gjithashtu ka edhe providera të tjerë, të cilët janë më të vegjël, por në Shqipëri përdoren për arsye ekonomike ose për arsye të ndryshme mund të përzgjedhin dhe providerat e tjerë. Atëherë, pasi kemi loguar në Google Cloud, në Google ne mund të klikojmë në Google Cloud dhe hapim llogarinë tonë. Tani unë kam krijuar një llogari, kërkohet një kartë krediti, gjithashtu llogaria e cila është krijuar në Google Cloud funksionon dhe me kartat e kreditit të Shqipërisë ose kartë kredit debiti dhe ofron një free trial që keni mundësi që ta përdorni falas. Në këtë free trial juve keni mundësi që të përdorni një sasi krediti, që do thotë është një shumë e caktuar në dollar, dhe ka disa shërbime të cilët mund t'i përdorni falas ose ka një kosto që përfshihen brenda kreditit të ofruar nga kompania. Atëherë unë tani jam loguar, duke qenë se kam krijuar llogarinë, kaloj në konzolë. Këto kompani të cloudit kanë ngjashmëri me njëra tjetrën, por në rastin ton në Google Cloud ajo çfarë është pak ndryshe është që Google Cloud është I organizuar në projekte, që do të thotë cila detyre juaj mund të krijohet një projekt I ri, dhe juve gjithmonë duhet të siguroni që çdo ndryshim apo në momentin që jeni duke bërë mirëmbajtje të jeni në projektin e duhur. Tani unë kam hapur projektin tim dhe shikoj informacionin, gjithmonë ka edhe një informacion financiar ku tregon se sa është fatura e arritur deri në ato moment. Duke qenë se jam në një free trial, jep një informacion që unë tani kam pothuajse $300 kredit dhe kam vetëm 91 ditë, të cilët janë pjesë e statusit tim si përdorues ose si testues I shërbimeve në cloud. Të gjitha shërbimet cloud jepen këtu, që është informacioni billing që jep për faturat, është krijimi I userash, por ajo për të cilën neve do punojmë është krijimi një instance. Atëherë në machine krijojmë në VM instance ose instancën në VM, virtual machine. Krijimi një instance dhe fillojmë të bëjmë konfigurimet tona. Tani emri I parë është sepse makinës tonë ose pajisjes tonë do japim një emër, e supozojmë që jemi web server 2, duke qenë se e kam krijuar. Ajo çfarë është pak ndryshe nga providerat e tjerë është sepse Google I jep një estimate ose parashikim financiar për çdo konfigurim të përzgjedhur dhe kjo updatohet në mënyrë automatike duke bërë të qartë kostot, pak a shumë vlerësimin financiar të atij shërbimi apo atij konfigurimi që ju merrni. Në rastin e rajonit, gjithmonë zgjedhim një rajon që është më afër vendit tonë, për arsye sepse kjo rrit shpejtësinë e ekzekutimit. Zgjedhim Berlinin dhe më pas zgjedhim dhe zonën që supozojmë po zgjedh zonën C. Tani përveç zgjedhjes së zonës, ajo çfarë do japim në veçanëri makinës tonë është për çfarë përdoret kjo pajisje ose kjo instancë. Neve, duke qenë se po përdorim për projekte të shkollës, projektet tona janë të thjeshta dhe kanë një përdorim të përgjithshëm dhe secili nga këto opsione ka një përshkrim të caktuar dhe përdoret në raste specifike, por në të njëjtën kohë ka edhe një kosto të caktuar, nuk janë të gjitha me të njëjtën çmim. Unë kam përzgjedhur e dyshin nga që është low cost, është më e lira dhe unë ju rekomandoj që në fillimet tuaja, në qoftë se të shoh për projekte, por edhe në qoftë se jeni duke provuar thjesht për të familiarizuar me platformën, përdorni konfigurimet që janë më me pak kosto dhe konfigurimet më të thjeshta, më bazike dhe pastaj provoni të jepni konfigurime më të avancuara. E dyshi është instanca që ka koston më të ulët se të gjitha këto instancat e tjera dhe
për projektin tonë është më se mjaftueshme. Ndërsa nëse kërkoni të krijoni instanca me memorie duke optimizuar memorien apo funksionet e tjera, ato kanë edhe një çmim të ndryshëm që është edhe më i lartë. Përveç pjesës së përzgjedhjes konfigurimit të pajisjes, zgjedhim llojin e makinës. Duke qenë se jemi në një projekt të vogël, ne zgjedhim mikro, por ka edhe këtu disa lloje opsionesh të cilët i japin një performancë të caktuar kompjuterit tuaj ose pajisjes tonë që në rastin tonë është një web server. Unë do përzgjell mikro, sepse siç thash, gjithmonë përzgjellni në fillim opsionet më minimale dhe shikojmë që me mikro tashmë ka arritur kjo vlerë e çmimit. Përveç kësaj, në OS krijojmë sistemin ton operativ i cili në rastin e detyres tonë ka qenë në Ubuntu dhe krijojmë gjithmonë një minimal, por ju mund të zgjidhni edhe projekte të tjera të avancuar, pavarësisht se, siç u thash, rekomandoj të bëni zgjedhje më minimaliste. Në qoftë se kërkoni një disk me performancë më të lartë, mund të zgjidhni llojet e tjera, ndërsa marrim default të balancuarin. Dhe zgjedhim. Në data protection, pasi kemi bërë zgjedhjet të këqija, presim derisa vlerësimi financiar të dali dhe ne pastaj kemi data protection. Në data protection, në rastin tonë nuk të zgjedhim të krijojmë një snapshot. Kjo është një gjë pak më avancuar që është shumë interesante për ta ditur, por mund ta shohim në vazhdim. Në network, duke qenë se po krijojmë një web browser, ne kemi mundësi të zgjedhim HTTP-n, HTTPS-n dhe më pas shikojmë që na del një çmim përfundimtar dhe në security, duke qenë se ne akoma nuk kemi bërë një menaxhim më të detajuar dhe më të thezuar të instancës tonë, nuk i kemi arritur, jemi akoma në hapat e parë fillestar, do shohim ose në qoftë se ju provoni të bëni më shumë projekte që do ketë situata ku juve do ju duhet service account ku gjehet në security. Dhe në fund, neve shikojmë çmimin dhe gjithmonë kontrollojmë dhe njëherë të gjitha konfigurimet tona për të siguruar që jemi brenda të gjitha kërkesave të projektit, por në të njëjtat kohë dhe termave tonë financiare, sepse çdo projekt ka edhe përcaktimet e veta financiare. Dhe pasi kjo instancë është përzgjedhur të gjitha konfigurimet, i jepet create. Unë nuk po e krijoj sepse kam krijuar disa instanca, por me këtë video po demonstroj hap pas hapi se si ne mund ta krijojmë një instancë. Tani, unë kam krijuar 2 instanca të cilët janë në statusin stop. Në qoftë se unë dua ta menaxhoj burimet e një instance në cloud, ne i startojmë apo i fikim kur këto instanca janë tashmë kur nuk kemi nevojë që t'i përdorim, i fikim, sepse kjo redukton shpeshherë kostot e financiare të këtyre resurseve. Dhe për këtë arsye ndonjëherë përdoret dhe scheduleri ku e përcaktojmë të skeduluar kur fiken dhe kur ndisen. Normalisht llogaritet një 15 minutë shko për që i duhet një instancë për të ndezur. Në qoftë se instanca duhet që të jetë ndezur në orën 8, atëherë e fillojmë ndezjen jo në orën 8, po në 8 pa një çerek, që në 8 kur stafi të vinë në punë, instanca të jetë tërësisht e ranuar. E supozoj që i bëjmë një start instancës tonë. Tani, kjo ka një kohë të cilët kërkon që të ndryshojë statusin nga stop në start. Dhe pasi i kemi bërë start, ne na shfaqen të gjitha konfigurimet e kësaj instance, që do të thotë çfarë internal IP, çfarë tani ka kaluar dhe shikojmë që ka marrë një ngjyrë jeshile, ka IP në brendshme dhe IP në jashtme. Në connect, që është edhe pjesa më e thjeshtë, ne mund të lidhemi me opening në browser window, mund të lidhemi me terminalin Ubuntu që e kemi instaluar në këtë instancë përmes një browseri. Kjo është metoda më e thjeshtë. Kur juve jeni lidhur për herë të parë, ju jepet një kërkesë për të autorizuar dhe për të bërë autentifikimin me adresën e emailit. Dhe në këtë mënyrë ju keni mundësi të menaxhoni përmes një browseri sudo apt update
bëjmë një update të gjithë sistemit operativ, kemi mundësi të menaxhojmë përmes një browseri, kemi mundësi të menaxhojmë të gjithë sistemin operativ Ubuntu në cloudin tonë. Ka edhe metodat e tjera, po kjo është metoda më e thjeshtë, e cila na lejon që neve të vazhdojmë me pjesën tjetër të detyrës, që ka të bëjë me instalimin e Apache-it, ka të bëjë me instalimin e paketës PHP, me krijimin e një fajli në PHP tek var, me të gjitha hapat, praktikisht me të gjitha hapat që kemi parë edhe në rastin kur i kemi bërë instalimin në Ubuntu, në WSL, në makinën tonë, në kompjuterin tonë, në rastin e detyrës së tretë.